Mendoj unë, ministri është njëri shumë autoritar, dhe du të ketë respektin tim, ku fleta ty. Bërë një aty gabime, janë dhe kushtetuse, fakt, dhe kundë regulore se këti parlamenti, kur tha që nuk kanë dërmend flasi për ata njerës që kanë kërkuar interpelancën, o për populli. Para një nga përjashtoj nga populli, dhe dyta, e kanë regulore që duhet t'japi logari edhe për ata që kanë kërkuar për dhënë logari. Dhe tjera herë duhet a di, kur vjen për interpelancë, është edhe në respekt të atyre që kanë kërkuar, të ndoshta për padije, a? Mu mos kenë shumë qartësi për pikat të cilat kërkojnë qartësi. Dhe ministri e ka për detyrë. Ka për leshtë e kokës e të tjera si këto. Ju zoti ministër jeni dibran dhe unë është e vërteta. Po. Ju e dini shumë mirë, në fakt ju do të keni në një kompleks. Të njëherë jeni zënë me mua për këtë çështje, një herë keni thënë shpirtëziti kujt tjetri këtu, do të morët me gjëra personale. Keni në një kompleks tuaj personal në këtë pikë sepse po, edhe të sjell një fjalë ndoshta vuani, ju keni një shprehje në dibër. Po sa hangu tyni sajni. Ndoshta këtu e ke këtë problemin. Faleminderit. Sonja Tabaku, fjala për ju. Të nderuar koleg, sot është 9 maj, dita e Evropës. Janë fakt ka kohë që është Evropë.